Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum. Kimi seçiyor? Gelmişsiniz. Bu güzel dostum, ülke, sen devletlerinin muhterem eşinizi ve beraberinizdeki değerli genç üyelerinin misafirliğinin mutluluğunu yaşıyoruz. Ne var? Türkiye'ye hoş geldiniz. İnsanlarımız arasında münasebetlerin artmakta olduğunu, ekonomik ve ticaretten askeri işbirliğine, kültür konularından eğitime kadar pek çok alanda işbirliğimizin geliştiğini, halklarımız arasındaki tarihi dostluğun giderek güçlendiğini görmek memnuniyet vericidir. Mükemmel siyasi ilişkilerimiz ekonomik ve ticari işbirliğimize de yansımıştır. Bugün gerek yatırımlar, gerek ticaret bakımından Türkiye Arnavutluk'un en önemli ortakları arasında yer almaktadır. Ülkelerimiz arasında mevcut işbirliği imkanlarından, bundan sonra da halklarımızın refahına hizmet etmek üzere daha geniş şekilde yararlanmamız gerektiğine inanıyorum. Değerli konuklar, Türk dış politikasının temel hedefi bölgesinde ve dünyada istikrar, huzur, barış ve refahın temin edilmesi ve kuvvetlendirilmesidir. Tüm enerjimizi, imkanlarımızı ve yeteneklerimizi bu yöndeki gayret ve girişimlerimize vakfediyoruz. Bu anlayışla, Balkanların kültürler ve dinler arasındaki diyaloğa ve uyuma örnek olacak şekilde bir uzlaşma sergilemesi, bu konuda dünyanın diğer bölgelerine de öncelik etmesi en samimi temennimizdir. Yakın geçmişte yaşanan acıların ardından, Balkan ülkelerinin artık barış ve istikrarın, ikili ve çok taraflı işbirliğinin önemini geçmişe oranla daha iyi anladıklarını memnuniyetle müşahede ediyoruz. Balkanlarda istikrar ve barışa, demokrasi, insan hakları, karşılıklı anlayış ve hoşgörü gibi müşterek değerlerimizi el birliğiyle güçlendirerek ulaşacağımızdan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Türkiye bu yöndeki çabalarını sürdürecek, dost ve kardeş Balkan ülkelerinin ve halklarının yanında yer almaya, onlara yardımcı ve destek olmaya, geçmişte olduğu gelecekte de azami ölçüde önem ve öncelik verecektir. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum, ziyaretinizin işbirliğimizde yeni bir sayfa açacağına olan inancım tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyor, kadehimi Zat-ı Devletlerinin ve muhterem eşinizin sağlık ve mutluluğuna, dost ve kardeş Arnavut halkının esenliğine, Türkiye-Arnavutluk ilişkilerinin parlak geleceğine kaldırıyorum. Nderuar President i Republikës Turqisë, Abdullah Gül, i nderuar mik, i nderuar zonja Gül, të nderuar antar qeverisë turke, zonja zotri, të dashur miq, dëshiroj të falenderoj mikun tim Presidentin Gül për ftesën dhe mikpritjen që më rezervoi mua, bashkëshortes time dhe delegacionin shqiptar në këtë ditë rëndësishme të marrëdhënies midis dy vendeve dhe popullit tan dhe për angazhimin e tij personal në realizimin e sukses së vizitës time zyrtare në Turqi. Kjo vizitë vërtetoi edhe një herë marrëdhëniet e shkëlqyera miqësore e tradicionale, si edhe bashkëpunimin e ngushtë që rritet midis dy vendeve tona, dhe jo vetëm kaq, ajo konfirmoi vullnetin e ndërsjellë politik për të çuar më tej këtë bashkëpunim si në planin dypalësh, ashtu edhe në ato rajonal dhe shumëpalësh. Sot mund të takohem Presidentin Gül, me Kryeministrin Erdogan, Kryetarin e Asamblesë së Madhe, Zotin Toptan, dhe kam kënaqësinë të pohoj se gjeta përputhje të plot pikpamjesh për perspektivën e bashkëpunimit midis dy vendeve tona, mbi zhvillimet më të fundit politike në rajonin e Ballkanit, dhe vullnet të palëkundur
për të intensifikuar marrëdhëniet tona në të gjitha fushat. Në bazë të këtyre marrëdhënieve që ndrojnë, miqësia e sinqertë dhe lidhje tradicionale, historike e kulturore midis dy popujve tanë. Numri konsiderueshëm i qytetarëve turk me origjinë shqiptare që kanë jetuar dhe jetojnë për shumë vitesh në Turqi, të cilët me punën dhe sjelljen e tyre kanë fituar respektin dhe nderimin në shoqërisë turke, kanë shërbyer gjithashtu edhe shërbejnë sot si ure fort e lidhje miqësore midis dy vendeve tona. Ne jemi të vendosur ta forcojmë më shumë këtë lidhje. Gjatë takimit me mikun tim presidentit Gül, ne shkëmbyem mendime se si marrëdhëniet politike, ekonomike dhe të tjera të shtohen më shumë në interes dy vendeve tona dhe si të nxisim nivelin e dialogut politik në të gjitha nivelet. Me kënaqësi të veçantë ftova sot presidentin Gül të vizitoj Shqipërinë në një kohë të përshtatshme për të. Konsolidimi dhe zgjerimi marrëdhënie në një vend partner strategjik si Turqia është prioritet i rëndësishëm i politikës sonë të jashtme. Ajo është një aleatë e Shqipërisë në rrugën e zhvillimit ekonomik dhe integrim të plot në strukturat euroatlantike. Shqiptarët, brenda dhe jashtë vendit, kanë gjetur gjithmonë te shteti, qeveria dhe populli turk një mik të madh. Numri mbi 100 marrëveshje apo protokollet në shkura vetëm 18 vitet e fundit provon se sa të shtrirë dhe sa thelbësisht të rëndësishme dhe të qëndrueshme janë marrëdhëniet tona. Shqipëria paraqet potenciale të mëdha në shumë fusha. Ajo ofron treg favorshëm, të ri, dinamik, të tërheqës për sipërmarrjen e huaj. Unë inkurajoj e nxis numrin e madh të kompanive turke që operojnë me sukses në Shqipëri dhe ftoj investitorët turq për të marrë pjesë më shumë sektor të ndryshëm të zhvillim të ekonomisë sonë. Unë e falenderoj presidentit Gül për qëndrimin që Turqia ka mbajtur ndaj pavarësisë Kosovës. Ne besojmë se Turqia, si anëtare jo e përhershme e Këshillit Sigurimit në vitet 2009-2010, do të japë një kontribut të çmuar e të rëndësishëm në mbështetje të paqes dhe stabilitetit në Ballkan dhe në vendimarrjet e Këshillit Sigurimit për çështjet globale. Unë konfirmova qëndrimin e Shqipërisë se pavarësia e Kosovës është plotësisht e ligjshme dhe bazuar në të drejtën ndërkombëtare. Ne i bashkojmë mendimin se misioni BE-s, EULEX, duhet të shtrihet në gjithë territorin e Kosovës, bazuar në plan natisari dhe në kushtetutën e Kosovës. Paraqitja e planeve për ndarje mbi bazë etnike, angazhimi për ndërtimin një shteti paralel që cënon interesin territorial të shtetit pavarë të Kosovës, përbën një rrezik serioz për paqen, sigurinë dhe stabilitetin, jo vetëm në Kosovë, por në tërë rajonin tonë. Sot ju presidenti Gül, kryeminist Erdogan, kryetari i Asamblesë së Madhe Top Tan, dhe të gjithë deputetët e Asamblesë së Madhe dhanë provën e madhe të partneritetit dhe miqësisë për cilën ne shqiptarët nuk kishim asnjë dyshim. Ratifikimi i protokollit të antarësimit të Shqipërisë NATO nga Asambleja juaj e Madhe dhe dekretimi nga ana juaj sot më nderon mua dhe gjithë popullin shqiptar. Ne ju jemi mirënjohës për këtë dhe për mbështetjen e vazhdueshme tuaj ndaj aspiratës dhe përpjekjeve të Shqipërisë për antarësim në NATO dhe në reformimin dhe modernizimin e forcave të armatosura shqiptare. I nderuar president, i nderuar mik, i nderuar zonja Gül, për shëndetin tuaj, për miqësinë e shkëlqyer midis dy vendeve tona dhe për perspektivën e zhvillimit të marrëdhënieve tona.